Në seancën e sotme gjyqësore në kuadër të dosjes së njohur Plumbi Art, një nga bashkëpunëtorët e drejtësisë Erion Alibej pretendon se mediat kanë insinuar duke prekur atë dhe familjen e tij në moral. Alibej u shpreh sot se në rast se do të përsëritet e njëjta gjë, atëherë ai do duhet i drejtohet me kërkesë trupës gjyqësore që në seancë të jetë i pranishëm ose ai ose gazetarët e Kronikës. I sugjeroi gazetarëve të kthejnë gishtin nga vetja përpara se të flasin për të tjerët. Jemi pak të shqetësuar për këtë situatë, shpreh bashkëpunëtori i drejtësisë përpara tokave të zeza. Seanca e sotme gjyqësore nuk u zhvillua dhe u shtyp për ditën e martë për shkak të mungesës së 2 mbrojtësve ligjor. Gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar vendosi pezullimin e afateve të paraburgimit për të gjithë të pandehurit deri në seancën e ardhshme gjyqësore. I pandehuri Julian Hoxha bëri një deklaratë të fortë në seancën e kaluar gjyqësore, kur tha se për vrasjen e Elton Kilës, i njohur si Oti, financues dhe organizator nuk është Suel Çela, siç pretendon i penduari i drejtësisë Nureddin Dumani, por Erion Alibej, një tjetër bashkëpunëtor i drejtësisë. Siç pretendon Hoxha, ai ka dashur ta eliminojë Kilën pasi ky fundit ka pasur marrëdhënie me bashkëshorten e tij.